Derisa ata nuk flasin, derisa ata nuk marrin një qëndrim, pozicion politik dhe nuk angazhohen në atë drejtim, konsiderohet kurgjë hiç o burrë, se këta janë të, e ka thonë Dugi, dikur ma moti, këta janë të politika deklaratave, deklarative i kanë këta, gjithçka deklaratë për ta, veprim s'ka. Domethonë, veprimi i vetëm i partive opozitare prej datës 28 dhe deri sot, është deklarimi. Është deklarimi. Edhe një kuvend që e kanë majtë. Domethonë, deklarimi. Me deklarim çka bojmë? Cili është organizimi? Cila është metoda veprimit politik? Cila është metoda me cilën ti e dekonstrukton këtë drejtim? Cila është, si me thonë, mënyra që ti vepron me degë, nën degë, qytetar, jo në Emerald, a thamë në Emerald? Po. Po, qaty, qaty, po. Lej qaty. S'pindrojnë. S'pindrojnë. Pra, me angazhu edhe me komuniku me qytetar, me thonë që që kjo rreziku që po na kanoset në qët drejtim. Zoti Balaj është opozita, pse po rrin e heshtur? S'ka qëndrim, s'ka guxim. Jo, është të marrë vetën prej traumës që ja ka shkaktu procesi elektoral. Me thonë... Sa zgjatë ajo trauma, nëse është traumë? Nuk e di. Dhe të tjetëri proces elektoral. Edhe opozita, do me thonë, është pothuajse inekzistente edhe Me numra, po, po, për të mos u përfillur. Po, LDK-ja tashmo, LDK-ja llogaritet tashmo si parti e vogël, sepse parti e vogël parlamentare i ka 13% edhe me teori politike, me shkenca politike, është llogaritet parti e vogël edhe është e papërfillshme kështu. Si pa shkenca me numra. Po se diktaturët e numrave. Me aritmetik. Po, aritmetik, diktaturë e numrave. Por, a ka përfaqësim kuvend, 15 deputet i ka në kuvend, po, 6 i ka, do t'i ketë në kuvendin nëse konstituohet. Aleanca. Ka dhe udhëheqësi të rikonfirmuar. Po, 22. Jo, tu e rimarrë vetëm edhe prej traumës, që thash procesit elektoral, po edhe për dinamika që kanë gjatë. Atëherë trauma zgjatë kaq shumë, Kurti çdo 3 muaj në zgjedhje i çon. S'ka nevojë me na çu çdo 3 muaj, edhe një herë ka me na çu në zgjedhje. Me qëto trauma tyne, me qëtë angazhim serioz subjekteve opozitare, po besoj që veç edhe një parë zgjedhje i duhen edhe atëherë jemi tu folë për një subjekt politik i cili kontrollon 61 deputet. Veç vetë. Dhe me 61 deputet, po kjo është synimi. Kjo është synimi, kjo është... Zoti Gorani, s'pajtohet që një cikël i ri zgjedhor do të sjellë rezultat më të favorshëm për Vetëvendosjen. E tha edhe Labi. Që thojnë, po. A din, po ashtu zoti Bale. Hatri bisedës me e mu mundu me e këqyrë ndryshe këtë. Sonte,